Se? Se ke thënë dy fjalë gabim. Qa ishin ato fjalë? E, nuk i tham, nuk jam përsëritëse. Nuk bëjnë gabime Giovanna. I didn't do nothing wrong. Sot. What did I do wrong? Ke po gabim, kërko falje, thym fal për fjalën që kam thënë edhe okay, jemi okay. Qa fjale që kisha frikë? Ke thënë atë gjëra të tjera me kuja. I didn't say nothing me kunja, për hartë të Gjorgjit, aman. Për zotin se mbaj mend fare. I can't remember. I'll be honest with you, nuk e mbaj mend. Okej, më kërko falje. Për qa kur se mbaj mend? Pa e ma mend ti e ma, se veç ti Nuk si ma kam për zotin nuk e mbaj mend. Kërko falje edhe thuj nuk them as gjë, okej, ta pranoj. Për zotin Giovanna nuk e mbaj mend. Kërko falje? Për qa kur se mbaj mend? E ma mend ti e ma. Po them për zotin E Giovanna. shperi qik video ku ka fol me atë. Nxire videon, a mund të bëjmë një lojë 2 me 2? Jo, nuk bëj loj pa më kërku falje, zero. Po s'kam bërë gjatë kërkoj falje, o Giovanna. Okej, tash i po. Jo, thash nuk kam bërë gjatë që të kërkoj falje. Do you understand Albanian or not? Me? Okej, do të lozësh një lojë me vllan tim live? Kush është vëllai jot? Se ke shumë vëllezër ti. Ja, Gjorgji. Tani do më kërkosh falje apo jo? Unë për qa kur nuk mbaj mend qa të thash. Po mi do ta them privat, kërko falje se do ta them unë se çka ke thënë. Okej, hajde, shkruaj më mos. Po ku ta shkruaj se jam i kam duar të zanë. Fua më me mënyrën që është diti me e tha. Guç të lutem të kërko falje, mos më streso se të del nga vetvetja. Edhe se ke loze ide, pastaj se ç'a ndodh. Për çfarë kur nuk mbaj mend, o njeri? Man mend ti man, se mi ma me gjëra të tjera, Bo, ti se marrë mendi. Giovanna, e bë shumë e bukur sot, unë po E të di them. faleminderit, po nuk më mashtron dot me komplimente. Okej, ma thuaj para publikut. Ore, po nuk ta them Nëse- dot, se si them unë ato fjalë, që s'jam për mua, se jam femër. Po ma thuaj para publikut, qofse do të kërkoj falje. Fjalë që ke fol me banditin. Me banditin. E, Kur i thash si u mirë mos fol aty, ja, se unë po provoja të bëja nder ty. jo, Kisha jo. frikë. Ti kthen gjërat aty do vet kjo. What? Ti i kthen gjërat në mënyrën tate. Ama tregoj si Çfarë ke muhabetin? Po kërko falje për gjërat që ke thënë edhe lahemi, kaq e thjeshtë No. është. Ti i kërkove falje Semis, po kërkove falje mu. Po mirë ato janë muhabete çunësh. Oj, si u Ah, mirë. okay, pra edhe këto janë muhabete të rëndësishme. Mua duhet më kërkosh falje. Gjojti me plan pra. Oj, George, man, pse je bërë kështu? Qa ka postu? Okej, 1200 veta që jeni akoma nga akaunti ku është foto e Maçokut. A mund të Kaloni. kërkosh falje të lutem? No, për çka, kur s'kam bërë asgjë gabim. A je i sigurt që s'ke bërë asgjë gabim? Po nuk unë e di vet. Plus muhabetet që bëjmë me çunat janë muhabete të çunave. Ore, ke për mendimin tim, ore, se me çuna bë ç'të dush ti. Po nuk thash gjë për ty, ja, nuk kam bërë asgjë gabim. Ke than, ke than. Qa thash tani që si përmend dot as ti? Nuk e përmend dot unë. Po qa ishte? 1300 veta, kaloni pak nga ky se do e fik atë akauntin, e të tërë bëni follow të akaunti i dytë se po mbajnë shumë reports. Po i që një akaunti, me tre akaunti të lush. Po provoj ka ngel 3000 veta akoma atje, janë Po 7000. vinë ato mas ta mbyllësh, se po i le hap nuk ikin. Du ta mbyllësh që dalin vinë këty. A kupton, se s'ka kuptim kjo, tre kështu akaunte. Hajde lyp tek për tek. Po atë do bëjmë, po sa të vinë janë 3000 veta akoma aty 7000. Ore, o njerëz, ju që jeni atje dilni një herë. Pa man, foja man, me bukurinë tënde, se unë nuk po mirem vesh dot. O qa jeni ti. A 7000 veta që jeni nga unë, edhe 5000 veta nga nga unë. Giovanna. Bëni follow të tërë te ky akaunti me Maçokun. E Unë njerëz s'kam që janë gati. follow, hajdeni tek unë se do fiket ai live. Po më bëjnë shumë reports. A e bërë ngjyrën që të pyet? Bëre ngjyrën tim ti the nuk e ke qef jeshile, bëre jeshil. Jo, si janë jeshil. Shifi mirë, se si janë jeshil. Është ngjyra e xhelozisë. E verdh. E, as e verdhë, është tip Kush e ka thënë këtë gjë? E ka thënë njani që e kam pas shok fëmijërie unë. E, po, mbyll atë accountin o goç, mbyll se nuk ban kështu. Mbyll tani. Janë akoma 3000 veta atje, Giovanni. Po vinë, ore, ç'ke me to ty? 7000 veta këtu ja. Come on njerëz, bëni follow tek accounti Maçogut. Se është accounti rezerv, më kam bërë shumë reports. Kam filluar të më spionojnë Giovanni. Ashtu, e? Kush të spionon ty? Nuk e di njerëzit thonë që kam marrë shumë reports. Ky accounti më kanë vënë shumë A reports. ke naj gja për të spionu ti? No, po bëjnë kështu, e di çfarë do me thënë? Like, they report you. Po e di që do me thënë. Yeah, so basically they report me for no reason, and I don't know why. Kanë fillu me të marrin natë, qysh momenti që ke fillu me fol keq, me fol fjalë pista në për live, njerëzit të marrin natë dhe nuk të ndjekin më. Qa fjalë pista të fola live, nuk thash Jo asgjë. mua, jo, ti, si person, se të kam ndjek në për live, Sa kohë ke që më ndjek? e? Sa kohë ke që më ndjek? Ka një dy ditë. Dy ditë. Ja sa të marrë kjo loja. Njerëz, ju lutem të tërë bëni Po follow sjellë, të s'ke gjë të rëzi. Ju lutem bëni follow të tërë të accounti rezerv. Falem në herë, vlla, po. Mos më pyesni mua shumë se nuk jam i shumë i ditur për Zotin. Më mirë pyesni njerëzit që janë shkollarët, janë të shkollës. Po anë fara ty. Je gjë e mirë, më e mirë që më tregon. Sa bukur i lëviz ke kanë. Kjo shoqja ime po shkruhet duke qesh. I gjuajte po atë karrigen e theve duke gjuajtur me këmbë. Po e theva. Kështu të thellë ty në mes, po solle keq. I po. Pa, i. Oh, ke qenë balerin. Po Giovanna, pse s'ma tregove që ishe balerin? Prandaj Kam qenë e vogël, mërë, kam qenë në klasë 5, 6. Ah. Prandaj mi lëviz ke njërën këte e njërën andej kështu. E, do ta mësoj edhe ty. Yeah, u dej. I pim kafe, pse jo? Ti mbase thyen ndonjë gjë tjetër mes, po mua s'besoj se mund të thyesh. Ku e di ti se unë kam bërë dhe karate? Kam qenë dhe në kurs karateje. Thyen ndonjë gjë tjetër mes, po mua nuk më thyen dot. Ty, ty. Ja, ja. Po, kam bërë kurs karateje, o. Munje. Alright, njerëz, come on man. 2000, 900, 1000 e sa veta, 2000 veta që keni ngel nga Xhoxhi, hajdeni këtu tani po fiket live-et e Xhoxhi. Bëj e shkronjën F të thonë, ti ja nuk bëj kështu detektiv me shumë njerëz. Të tërë bëni follow të Xhoxhi, ju lutem. A do heqish këtë accountin ajo, se po gjithë njerëzit po thonë. Po bëj tani. Ta është këtë bëj. Njerëz nga accounti tjetër kaloni këtu ja. Faleminderit shumë. E bëni follow të tërë atij accountit. Tani po. Ha. Ua. Apo? Fitova diçka nga Xhoxhi. Hape lojën, hape, hape të mëj si herë. Të ndani pak live një lutem. Okej, hajde. Tani si ishte, prit, a mund ta ndroj telefonin se s'kam bateri? 5 0 Jo, në rregull, maj këtë se pastaj do më fike telefoni mu, unë e dili që herë. Po, kthehet zëri, prit ta ndroj telefonin, erva. O të kthehet ty, po neve se ngjojmë. Kthehet zëri, Giovanni, një sekund. E hajt, ik. Unë kam ngri fare të shi. Mu po më fiket edhe mu për karikim. Në karikim e kam, po.